Ne nuk kemi pushtuar ndonjëherë Greqinë. Greqinë e pushtoi Italia. Dhe Greqia gjeti një sebeb se ne, me që na futi në mbrellën e vetë Italia kur na pushtoi dhe Viktor Emanueli tha që unë jam dhe mbreti shqiptarve, kur bëri luftën dhe filloi luftën 1940-ën kundër Greqisë, atëre edhe ne pas kemi qenë me Italinë, se kemi sulmuar e kemi luftuar Greqinë. Në një kohë që ne Italinë fashiste e luftuam dhe nuk e pranuam pushtimin e saj, zbrazëm pushk dhe e qëruam nga teritore tona, e bëm që të kapitulonte në 43-shin dhe pra luftuam heroikisht, derdhëm gjak dhe ishim, do më thënë, në logoren e antifashistve, nuk ishim vend fashist dhe nuk ish vend që Greqia të trajton dhe ne dhe të shtërin dhe ligjin e luftës mbi ne. E shtërin mbi Italinë. Dhe pasaj kur erdhi problemi, mbi Italinë e hoqi shumë shpejt, kurse me ne e mbajti për 80 e ca vjet dhe ende e mban. Për çfarë arsye? Për arsyen e vetme, për të justifikuar genocidin që bën kundër popullsisë shqiptare të Greqisë veriore të sotme, çka do të thotë të pjesës së çamërisë, duke filluar në agjiri i artës edhe deri, do më thënë aty në kufi me Gjirokastrën, e me Sarandën, e me Qafë Botën, e me këto të tjerat, dhe pasi bëri këtë spastrim etnik, pasi bëri genocidin kundër tyre, pasi u amori pasurit prallore që kishin, pasi u amori detin e bregdetin, pasi u amori pasurit mbije në toksore, pasi u amori tokën, atere, mbante në fuqi këtë ligj lufte, duke mbajtur në fuqi këtë ligj lufte, shqiptarët nuk ishin të drejtë i kërkonin pasuritë veta dhe përjedhoi vinin në Vërdall dhe as i lloj gjyqi saplin dot, as atje nuk i lejonte kush të ktheheshin dhe ne, megjithse kemi 1/3 e territorit andej, pra në jugun e Shqipërisë, edhe me pasuri të tilla, nuk zojmë absolutisht as i një, as ne, as shqiptarët për to. Edi Rama, pra këto gjera, i tha, troq, hapur, fort, dhe tha, ka ardhur koha, që drejtësia një dhe paqja dytë sundojnë sot botën, se jemi shekullin 21. Dhe dy vende antare të NATO-s nuk mund t'jenë dhe në gjendje lufte me njëra tjetërën, si që mban likin e luftës Greqia. Dhe, po guxoj se e tha hapur, duke thënë që i shpërngullët me dhunë, nuk kam me, do më thënë, akte barbare që mund të bëni edhe në të ardhme ju kundër shqiptarve, si që betë, në fillë pas luftës dytë botërore, tha, në Greqinë e Veriut, dhe si që betë me operacionet fshesat të emigrantve shqiptarë, që jo vetë mundruat emër babaj e tjera me radhë, por sa herë, pleksin interesat tuaja, sa herë donit që të fitonit pike, të fitonit vota, me nacionalizmin folklorik tuaj, me nacionalizmin shterp, ju berit fshesa kundër shqiptarve edhe i dëbonit ata si u donë të qefi. Pra, e tha troq dhe hapur një gjithë t'il. Ishte brillante në çdo lloj pikpamje. Si mund të zgjidhet çështja e çamit? Ju jeni vetë avokat. Po u hoqë ligji i luftës dhe do hiqet ligji i luftës, sepse u a thash dy vende antare të NATO-s dhe tani Shqipëria ka marrë, do më thënë, ka hapur negociatet me bashkimin Europian, nuk mund t'jen kurë një gjendje lufte dhe heqja e ligjit të gjendjes e luftës e shtron me njerë në tryezën e të drejtës ndërkomtare, por dhe të drejtës së vetë shtetit grek, zgjidhjen e problemit të pasurive të çamve dhe pastaj edhe problemet e tjera të shtetësisë tyre, çfarë shtetësie duan të bajnë, duan të bajnë edhe shtetësinë shqiptare, duan të marrin edhe shtetësinë greke e të tjera. Pra ajo i hapet rruga kësaj gjeje dhe pastaj do vej patjetër haka tek i Zoti. Është çështje e zgjidhshme, sepse e vetëmja penges është vetëm kjo, është vetëm ligji i luftës. I quan ata si kur kanë qenë bashkëpuntor të fashizmit, dhe bashkëpuntorve të fashizmit, kolaboracionistve, e të tjera u konfiskohen pasurit. Si që bëm edhe ne, por ne
Pastaj, në vitin 90, atë antifashizm ne e këthujem përsëri në kolaboracionizm, e këthujem përsëri në fashizm, se erdi fashizmi i ri, do më thënë, Isa Liberishës, dhe neve, do më thënë, u adham prap kolaboracionistëve pasurit e tjera, kur ato i kaloi faktikisht shtetit, kurse në Greqi, nuk ndodhemi para këti fakti, ndodhemi para një fakti tjetër të ri, që Çamët dhe Çamëria ishin antifashist, ata luftuan kundër nazistëve edhe kundër fashistëve italian, ngritën edhe qeta, ngritën edhe batalione, ngritën struktura, do më thënë, partizane, që luftuan në drejtim, dhe në këta aspekt do t'i gëzojnë pasurit e tyre. Avokat, do doja në fakt të ndalonin pak në zhvillimet gjatë ditës sotme. Do të them edhe diçka këtu te kjo e kësaj të Greqisë, se më ka bërë shumë përshtypje, po u bën shumë përshtypje edhe shqiptarëve kudo. Keni parë që të gjitha këto vendet që ne në rrethojnë, të Ballkanit Perëndimor, Europa në përgjithësi, madje Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe këto superfuqit, do më thënë, të botës, e kanë ndjekur me një interesim të jashtëzakonshme këtë vizit të Ramës, fjalimin e tij, kurajon e tij, por edhe atë kulturën dhe diplomacin që përdori, që eshe një niveli që enderon kombin shqiptar. Ne në nderon, sepse vajtëm për herë të parë si të barabart mes të barabardhve dhe shtruam reciprocitetin në mënyrë të plot, duke thënë dhe problematikat që kemi dhe që duhen zgjidhur, duke filluar kysh me shkollat, shqipe që duhen hapur atje, me çuarin e mësuzve tjera, të abetareve, edhe me problemet e tjera për problemin e pensioneve, apo edhe ata që të mos mbajnë me qëndrime që kanë mbajtur deri më sot lidhur me lëshimin e pasaportave shqiptarve që kanë 30 vjet atje, dhe gjithë bota nuk kalon, maksimalja mund të kalojnë 10 vjet edhe i naturalizon dhe i bën shtetas të vet, kurse Greqia 30 vjet edhe nuk i bën, pra të tëra këto probleme që ai shtroi atje u vlerësuan edhe nga armiqtan, madje edhe e vlerësuan edhe serbët, derisa u thonë grekëve hajtë bëhemi bashkë se na vunë për para shqiptarët, edhe nuk e vlerësojnë disa, do thoshja unë, të pafytyrë këtu shqiptarë, që heqin vetën shqiptarë, por nuk janë shqiptarë, të cilët dalin në për tryezat ndryshme, dalin në për emisionet ndryshme televizive, dalin në për debatet ndryshme, edhe e konsiderojnë deri aty arriti dikush di atje që kur e dëgjonja, thoshja, ky do më thënë duhet jetë fix i Miloševićit. Këte vetëm Slobodani mund të këtë dërguar këtu në Shqipëri, që të flasim me këtë gjuhë, e to turpi botës ajo vizite e Ramës dhe ato mesaje që i dha, e ato provokime që i beri e tjera me radhë, dhe të tila i dëgjon edhe në disa tryeza tjera të njerëzve, që ti mund t'jesh kundërshtar politiki e di Ramës, po në rasin konkret t'jesh shqiptar, dhe si shqiptar që jetë, ti du t'i lesh një gjyrat partijak e hidhi minjan, edhe se përfitoj partijë e tia, po e beri për përfitim partijak e tjera me radhë, lere njëherë tjetër të thuash një jetë tjilë, kur të vi puna në fushat elektorale, po tani mere se a i foli si shqiptar, foli si kryeministri Shqipëris, foli në emër të gjithë në shqiptarve, dhe foli për ato probleme që na dhemi shumë në shqiptarët, dhe që do marrin rrugë zgjidhje ato probleme tashme, sepse petë e elektorit është hapur, dhe ti vlerësoj e shumë këtë gjë. Mos bëj ti më keqë, shumë herë më keqë se sa bërë vetë grekët. Grekët nuk e kanë sulmuar atër në këtë mënyrë. Kanë thënë që ka një deformim historik e tjera, se u takon të thonë një tilë. Po asë një grek nuk ka lojtur këtë rol, kaq antishqiptar, kaq tradhtar, kaq spion, që kanë lozur këta gazetarë, moderatorë, edhe ndonjë në këto emisionet, që i marin edhe që ne i dim që janë grekë. I dim që subvencionohen nga grekët, e dim që ajo Vangelius u a ka mbushur ato grykën këtyre dhe u a ka zënë turinjët me eurot e Greqis nga trafiket e karburanteve edhe nga ndërmjetësimi edhe që i beri Shqipëria ati trafiku që i jepte arme edhe karburante Serbisë tjera dhe që nga Greqia vinin, e dim këto gjera, po me gjitha të pakëtën sa për sy e faqe, sa për mos në dekonspiruar, sa për mos të nëzjerë fytyrën e plot, do më thënë që si tradhtar, të pakëtën fshiu në qikë, po këta asë këte nuk e bëjndot pëse, sepse po nuk folën këshu hapur, nuk marin dhrami
të në thonjë sa se ka esh euro anashmi, të reja, kë menin dhërami atere, në shi marin euro sot. Kështu që në këtë aspekt, do më thënë, do të apelonjë edhe para shqiptarve, kur i dëgjoni këto në pre emisione tila, punë në parë që bëni njëherë, sa shikoni një fytyrë në këto tradhtare, anti-shqiptare, me njëherë fikeni. Kur të dëgjoni që flet një shqiptar, pasaj aty që disit flasi, si që jetë një emision, bje fjalla i Karamuqo, e të tjerë, do më thënë, shqiptar, me radhë, ndizeni prapë televizionin, edhe shikoni, sepse ndryshe këta të shkatrojnë, edhe nga mendë, se nuk u vjen turp që ti u thua spionet tradhtar, edhe i shitur. Këta e që e për nderë të u thuash i tilë.